jag sticker tillbaka när jag hissar att hon lirar till skärgården. Del coche se lo ha invitado. La sete que me llevó a la vida y parece una 4 pies. El enderco, ney se lo ha invitado. No me entendiera, no he visto. Sí, es de momento, blog. Tylko uwidowlały, nie są sobie. Nie są sobie. Najpierw się wydaje. Tylko ważne mi się rękę tatę. Mă pe 20 minute. 20 minute. Tehnic bine ai sunt pe mine. Ok, și l-am tăblat. Nu fac la mers. Jag vill inte packa till nästa talje. Så
ったやん。Ja, hier ist der Schwung und sitzt und dann hier ist er nicht, aber sie ist nicht. Ja, der Koch hat gerade den Maroi. Er fick ihn. Wir haben die Patate mit Liquides, die hat den Zeta. Und noch immer. Die ist wirklich drassig. Okay, kto winner win? Dhe ne fillojm shtypim patatet me mash. I bëjm pure. E shefti mua këtu. E, ta largojm të penxheren. Dhe këtë nërëm penxheren këtu, i bëm patatin. E mbulojmë. Edhe fillojmë të shtypim patatet. Patatet janë zier perfekt, shtypen kolaj. Këto të vogla të bëkan më mirë se të mëdha. Edhe duhen shtypur të nxehta se shtypen më kolaj. Do t'i lëm të ftohen pak, nëse t'i kemi shtypur. Ndërko i hedhim një kripën. I hedhim një një gjellë kripë. Shkadash. Pra një luk gjellë kripe edhe natmeg.
Mishku i arave është si i përzim që t'i hynë që kripa. I hodhëm një gotë miell.
do tých jedem. Jeden breadcrumb, staríme buke. Mary told me about nutmeg. Sigurno brzo jem, pak mam je. Brzo je smjer će tim dahet kripa. Erza tim dajnu loj. Topsat.
ta luajm pak dorën me vaj. Edhe krijojm topat. Potato dumpling. Teguj temperaturën se sa pound janë, se sa kile. Po këtu sa duhet jenë një luk djelle kryp. Timer, kitchen timer për 7 minuta, 8 minuta. Dove 3 minuti. Prendiamo le ricette. E marrëm 8 minutat, e i heqim tani. Dhe ka si dhe lakë. Now the water boiling, we get more dumpling. One more.
Kochen per 8 minuta. Gjithmonë i lëm të vlojnë pak a pak, për 8 minuta. Këta janë bërë, të një vazhdojmë grillin e qepës për të përgatitur salcën. Kape. Kjo është gjalpi që thot gjysëm gote. Një dyta kap, gjysëm gote gjalpi. Kjo është e fillume. Kështë dhe është ende pak vaj. Salcës. Qepe përdora për salcën, e grim i më të qepën. Kuqim qepën dhe e sa të bëhet gjak një gjurë bëj kafe. Që nga dhe djeli. Shio përshoj dhe një djeli. Një herë dhe pak nga frej, nga rrëshku. Dhe të shoj si mas nga pak kryp. Dhe këtë qepa për suqet e ullin për të platën. Në të 8 minuta. Në heqin. Kër bëjmë këto ngrinë lartë. Ke ujë. Në shoapë. Nësi. Kër i hedhim që janë të pabërë, është rritë në fund të të nxerës. Kër janë gati, mas 7-8 minutave, në ngjitin lartë. Dhe me tënë që janë gati. Ok, në të të fyrë. Tjera, një të glëmë. Në të një tjera. Ja në fund të të nxerë, sa një do vlejmë kohën për 8 minuta. Të vlejmë, e ullim dhe pak flakën. Të vlejmë në dalë. Dhe të qepa për të kuqet. Qepën të me pak një dobe të nëse. Thank you.
Ay, ya entendí, deja. Deja. Tanto de sangre directo. Y esto el danco de sangre. Look at him in that hand. Well, that I fit in. Last one to fund it, and let's see. Okay, and those in coffin for 10 minutes.
kaşarını cilp et. So delicious. Shumë të shijshme dhe të shpejta, të thjeshta.